Të gjitha do biznese që kanë në magazinat e tyre apo dyqane mal ilegal, do të kena fat të vetë deklarojnë deri në 31 dhjetor. Por kjo s'duhet u lërë të flinin bidafina. Nëse tatimorët trokasin në dërën tuaj para se ju të shkoni të vetë deklaroni malin dhe konstatojnë se ju keni ende mal ilegal, nuk do të mund të shmangni dot penalitetet, edhe pse mund të jeni brenda afatit të parashikuar. Me një kusht, që kytë vetë deklarim të ndodhi, para se sa organet tatimorët të trokasin në dyrë të biznesit dhe verifikojnë ato për para, gjendjen e mallit pa faturë. Nëse ato e verifikojnë? Nëse ato e verifikojnë gjendjen e mallit pa faturë, atëherë aplikojnë gjithë penalitetet e tjera. I ftoj që të gjithë, as mos ankohen ke PD-ja, as mos ankohen ke deputetët e PD-s, as ke kryetarët e bashkive të PD-s apo të PS-s e tjerë me radhë, as mos telefonojnë kërkën nga politikanët, janë jashtë që të gjithë këta, nuk kanë asnjë lloj atributi të ndihmojnë, përveç se këtij akti ligjor. Kryetari i Komisionit e Ekonomisë zoti Erjon Braçe ka shpjeguar në një intervistë për televizionin ton se kjo nuk është amnisti, edhe pse masat janë mjaft të rrepta. Me ligjin që ne kaluam ditën e njëjtë në parlament, disponimi, qarkullimi, tregtimi i mallrave pa faturë ndeshkohet që nga hyrja në fuqi e ligjit me 100 milion lekë gjop, me sekuestrim të mallit, me rivlerësim të deklaratat tatimore të 6 muajve të fundit dhe natyrisht në fund fare edhe me kallëzim penal. Për shkak të kësaj mase shumë tashpër, e pranoj dhe unë, për një veprimtari që është e mirëfillt kriminale, kemi menduar që të zgjidhim një situatë aktuale që kemi. Sipas Ministrisë së Financave, treguesit thonë se informaliteti në Shqipëri është në një shkallë të lartë. Ministri Cani tha të shtunën se deri më tani, kur nuk është kontrolluar ende gjysma e bizneseve, janë gjetur në shkelje 10% e tyre.